550 banorë të fshatit Alarup në bashkinë e Pogradecit prej shumë vitesh vuajnë mungesën e ujit të pishëm. I vetmi vend ku banorët sigurojnë ujin për familjet e tyre është një burim i ndodhur në qendër të fshatit, burim i cili në stinën e verës pothuajse shteron. Në këto kushte banorët detyrohen të ecin me kilometra të tëra për të gjetur ujë të pishëm. Një nga banorët tregon se ka persona që për të siguruar ujin kanë shpuar privatisht puse vetëm 70 metra thellë, ndërsa shteti nuk e bën një gjë të tillë për të zgjidhur problemin e ujit të pishëm të gjithë fshatin. Po për të pirë, zakonisht mbush të fshati këtë, në përgjithsi, vetëm këtë burim është. Unë i kam gjetur që është e drejta të rjetën këtu, kanë mbush vetë parë ta. Po ujtë pishë, e për lanë, e për shkullanë, kush vinë lanë me radhë, dhe me thënë, barën e radhën, fillon tjetëri këshu. Në me thënë, ka ardhë një rujtë këtu, po e është mbyllur që ande nuk e kanë rregulluar janë çatullat, janë vera dhe kanë bërë. Kjo po bën pse e rregulluan shumë pak na erdhi ujë. Vinte një vit pastaj mbyll çfarë, nuk ka patur shumë skem patur ujë. Mjaftosh. Në vitin 2019 unë nuk kam ujë të pishëm. Unë bleva një çezëm edhe nuk e vej dot në përdorim se s'kam ujë. Një privat e vej. Një sondë e vej e kalon në 70 metra, kurse një shtet nuk e vej dot 150 metra e të ketë tërë fshati Alarup. Gjithë fshati këtu mbushuje, për të larë, për të shplarë. Logarit, me inë, me duar, me sy, logarit. Kryeplaku i fshatit Adriatik Hoxhallari tha se problemin e ka bërë të ditur prej vitesh në bashkinë e Pogradecit, por deri më tani nuk ka gjetur rrugën e zgjidhjes. Situata është edhe më e rëndë pasi edhe i vetmi burim ku mbush ujë i gjithë fshati ka rezultuar i papishëm për shkak të baktereve. Ky burim, kjo çezme është ndërtuar prej vitit 1937. Do thotë i gjithë fshati këtu mbush ujë të pishëm, duke mos patur ujësillës, duke mos patur ujë fshati. Dhe kjo burim që ekziston këtu për momentin nga drejtoria e shëndetit publik është nxjerrë përfundimisht i papishëm duke patur ndotje bakteriale. Vazhdojmë ta përdorim duke mos patur mënyra tjera. Është ujësillsi, është ndërtuar para disa vitesh, mirë po nuk funksionon për momentin. Ka ndërhyrje, ka dëmtime. Me një fjalë nga pushteti lokal që është ndërtuar ahere, nuk ka patur inxhinierët studimin e duhur. Nga bashkia e Pogradecit bëjnë me dije se projektet janë gati, por mungojnë financimet, jo vetëm për këtë fshat, por edhe për fshatra të tjerë që shtrihen poshtë malit të that. Bashkia e ka të pamundur financimin e këtyre projekteve, ndaj kërkohet mbështetja e qeverisë.